Procesi i zgjedhjeve në universitetet publike ka përfunduar duke shpallur 12 rektorët e rinj në shkallë vendi. Gara me më shumë përplasje institucionale ishte ajo e Universitetit të Tiranës, ku zgjodh që tani do të drejtohet nga profesor Artan Hoxha. Hoxha fitoi garën me 357 vota, ndërsa kundështarët e tij në këto zgjedhje, Mimoza Hafizi dhe Kozeta Sevrani, kanë marrë përkatësisht nga 167 dhe 122 vota. Në Universitetin e Tiranës era në sy pjesëmarrja e ulët e studentëve krahasuar me atë të pedagogëve, ku në votim morën pjesë vetëm 14.5% studentë dhe 95% pedagog. Ajo që bie në sy është se në fakultetet në Universitetin e Tiranës ka patur një rizgjedhje të 6 prej dekanëve, përveç Fakultetit të Drejtësisë, ku zgjodh Sokol Mëngjesi, i cili do të zëvendësojë rektorin e sapo zgjedhur, profesor Artan Hoxha. Ndërkohë edhe në universitetet e tjera ka patur një balancë për sa i përket rektorëve të rinj apo atyre të rizgjedhur. Rektori i Akademisë së Arteve u zgjodh Kastriot Caushi, ai i Sporteve Agron Kasa, i Universitetit Politeknik u zgjodh Andrea Maliqari. Rektori në Universitetin Bujqësor do të jetë Fatbard Sallaku, ndërsa në Universitetin e Mjekësisë u rizgjodh Arben Gjata. Ndërkohë pritet nga Presidenti i Republikës dekretimi i emrave të zgjedhur për rektor, ndërsa për postin e Universitetit të Tiranës është kërkuar nga qendresa qytetare të mos dekretohet fituesi i dal prej këtyre zgjedhjeve.